E duan? Jo se Më do? Jo se s'e kam menduar. Po. Jo se s'e kam menduar, po më duket shumë në mendimin thjesht në thelb, domethënë për të. Unë mendoj që Derselini. Por do doja shumë që ky nominim të vazhdonte. Do të rriste shumë. Do të thoshte shumë për ty. Por nga njëra anë, qofse ti e ndjen, ajo është që ti ndjen. Se ti e ndjen, kurban. Po marr lokun, të ikim në mal. Kështu mendoj. E mos ki fare pesh fare. Fare. Po nga ti nuk do reagosh, ti do provokosh në kontrollet e lojës. Provokimet? Ideja është ai nuk, do me thënë me të njëjtën mënyrë, nuk është se do dal prap nga vetë. Ne, po tash e prap të thotë. O lele bytha ime. Jo lele bytha tjetër. Po nuk e nuk nuk nuk. E di atë ti. Po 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 po, e di e di. Nuk e ndjej, nuk e ndjej as nuk e ndjej as rrezik sa për të bërë një veprim të tillë, e ke parasysh në thelb fare. Shife, shife në ditë. Ti e di. Nuk e këtu. Me ato që unë kam mundësi ta bëj. Unë kam nisë që sot. Po që ti e di.